pa luftë, pa betejë, por me padëgjueshmëri deri të arrihet zgjidhja. Kjo filozofi gandiste që kishte ndjekur Ibrahim Rugova në vitet e 90-ta i kishte impresionuar austriakët. Për mënyrën e rezistencës ndaj regjimit sarbe kishte tejkaluar edhe politikën. Me diskursin e tij të qetë ishte përgjigjur edhe ndaj parashikimeve për luftë në një bisedë me ish diplomatin Albert Rohan. I thash se herët apo vonë të rinj do të marrin armët, është e paevitueshme nëse nuk ndodh asgjë. Ai më tha se do të përgjigjem atyre. Ne jemi ende këtu, shqiptarët e Kosovës janë ende në Kosovë dhe kjo është arritje e madhe. Ndikimi i tij popullori ishte dukur fort interesant aleatëve ndërkombëtare së kohe. A man without any power. Ishte një njeri pa pushtet, por me personalitet që mbronte me mjete paqësore të drejta të një pakice që nuk ishte mjete për të mbrojtur, pa para, pa shok, shumë person breslianës. Kjo kishte bërë që Rugova të njihej si president ka austriakët, edhe pse nuk e gëzonte zyrtarisht këtë pozitë. Kur ishim takim te presidenti i ndjer Thomas Klestil, që i drejtohej Ibrahim Rugovës me zoti president. Ishaktarët austriak kanë pranuar se Rugova kishte arritur ta ngriste temën e Kosovës në çarqet botërore përmes thirrjeve dhe metodave të tij paqësore. Ani pse kundërshtare kishte Slobodan Miloševićin, i cili cilësohej si politikan agresiv në Vjenë.